Hoxhë nëse i fal pesë kohë namaz, agjëron, lexon Kuran, edhe burri tan kohën ta ban s'ka me ta pranu i madhi Allah. Çka themi ne? Elhamdulillah, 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 që Allahu nuk e ka lon pranimin e ibadeteve në dorën tane, o burrë. O mashkull, se gabova, ti s'je burrë. Elhamdulillah. Sikur Allahu t'i kish lanë në dorën e njerëzve disa gjana, moti mu, ndoshta edhe ty, na kishin hek flamën. Moti kish me ecë na. Por është ai që na ka dhënë jetën, ai që na ka dhënë frymëmarrjen, ai që na ka caktu vdekjen, në dorën e të cilit është kaderi jonë, ai që na i pranon ibadetet, ai që na i fal mëkatet, ai që na orienton rrugën e drejtë. Absolut njerëzit jo. Mos u gajla, qëndra besnike ndaj Allahut. Qëndra me plot motiv karshi Zotit. Çka ka n'dorë burri yt? Veç budallakitë e veta. Ibadetet Allahu është ai që t'i pranon. Bëhu e sinqert me Zotin, ndjeke rrugën e hajrit, sillu mirë normal, Mos bjer në nivelin e tij, sado që mundohet me të provoku, ndoshta e bën nga injoranca pa qëllim, nuk duhet të akuzojë detyrimisht, nuk duhet ty të vendosi kundër burrit tënd, të të rebelojë ndaj burrit tënd, jo, jo, ti ta dish venin, pozitën ku e ke në familje te burri yt. Por këtë çështje a t'i pranon Allahu a s'ka me t'i pranu a jo, Vetëm Ai nalt e ka n'dorë. Bëhu e sinqertë me Zotin, mendo mirë për Allahun, mbështetu te Allahu, hiç mos ta nin. Krejt kemi me vdek edhe kemi me pa se çka është e vërteta.